Ju pastë bo mirë. O të lumshin dort, oj bi. Valla bre, fisnike që shëpët. Nusja mirë, ta jeshën shpi. Ta jeshën në gjokë. Edhe buka e shishme po vjen, veç ka peshë. Pse, a mos po më lon pa bukë najherë unë ty? Jo bre fisnike, jo, pa bukë s'na ke lon as te, po... Edhe ti ke pas marifetet e tua, nusja i ka marifetet e veta, është e re. Po de po, po, qashtu është. Një njeri i ri me ardhë te shpia, i harron krejt të mirat e tjetërkujna. E veç ato ju dokën të mira. Po shuj bre gru. Se e re është. I bëhet qefi. Ki me pa nesër, hajde ma mirë ka me të gatu. E, pa në të pagojë namin. Nuk u bo kiameti pse levdova pak. Nan, mu më ke rrit, edhe nuk t'i hupi meritat e tua, po mos u prek me fjalët e babës, se ai për të mirë e ka. Edhe ti me mend të babës tonë po bohesh, a? Ha? Se ky burri plak nuk di tjetër sen shka me fol. E qashtu fol, a? Unë e lash trupin, i lash krejt për juve të dyve, e ju ani me nonën ani. Veç ti fol qashtu, veç ti fol. Ky burri plak m'i gjun krejt mu, tash ty të ka met për grunë tone. Oh. Ua, Rifat! E Rifat dosti. Të ngot. Të modest. A je si? A je qysh je? Mirë ti, a je mirë? Nam jem, mirë jem. Ka pak, ka kanë të shku? Je, do dola pak. Mirë ja ke bo, mirë ja ke bo. Dola pak, nëpër katone, ka orët e... Besa tha shkoj, në çaj ta pi ka çaj dola. A, është tash koha e ftoft? Po. Ban me pi ka njo. Po, du me të vet diçka, Allah hile. Falës. Se koqa i gëzushëm diçka, e thash të veti, nusja re, qish po ju del? Je bre dost. Tha ishin nga këtu në herë pleqët, robi i mirë. Qa është? Ta jeshën shpijën, ta jeshën në gjokën. Fjalë me Me thonë drejtën, nuse ma të mirë, ma të pastër, ma të vyshme. Nuk kom pa. Zoti na knaqi me ta. Pa të kallzoj, pa na nderon, pa na ban sajgi. Mu ka jeshu shpija o dost. Me thonë drejtën nuk po m'dilet kërkon. Po tonë ditën shpe thash, mos t'je zana për ka me më përmallu pak, e thash, hajt dal pak. Sa së më ka thonë nusja, që u del na i konë. Po mirë ke bo që ke dalë, po hajde, dhe masi kanë nisë çajtore e shku me pim ka një çaj. Po dhe hajde dhe se kogje, kogje shumë muhabet kam me ty. Sa e kina pas muhabet. Pa, shumë gëzova që të posh. Të nga gjeta mik. Hajde mirë qysh jeni. Mirë, mirë, mirë. Bash që, fi mu bo që jo posh. Ka gjamat jem ka yli. Hajrolla, shka pas ka krizë? Po ja pra me nuk ka puna veç për me krizë mi taku. Po me nejt, nej llaf, nej muhabet. Qa është, qa është? Po te me qyshi, me shnet qyshi. Qikën që kam. Mirë, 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 shyqyr zotit, mirë, jam edhe qika mirë, është drejtën me thonë me tanat mirat. Po punon, Po pastron, shka pi thojnë, po ban, ai drejtën me thanë, ndoshta as në xhenet nuk isha kanë qashtu ma mirë. Kohëve të fundit ka nisë edhe me gatujt. Pasha zotin jam tu u tutun se ka m'u shnosh, ka m'u trash edhe s'ka me mujt me hec mo. Po ngom këto mik, se Po mik. u bo si bajga i ftoftë. Shkojmi te ai veni jonë atje, ta dhezim ka një duhan e t'ja krismi ka një çaj e na e zgasmi muhabetin. Te Mehmetit a te Isnis? Ne a shkojmë te Mehmeti, mandej shkojmë te Isnia e... Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde mo, hajde. Nguti qato dur, hajde, se me met për ty krejt lopët sofin. Po çoj nonë qe t'i kryj edhe qëto punë edhe po shkoj edhe te lopët. Hajde, hajde, se lopët mo nuk të vesin ty. Do kondisht ma herët mu çu. E mi kry punët ma herët. Po çoj nonë qe t'i kryj edhe qëto punë edhe po shkoj edhe te lopët. Hajde se lopët nuk të presin ty, a ki punë, a s'ki punë. Mesin unë ato. Hajde se o kondisht ma herët mu çu e mi bitis punët. E lëmë ishe kon, e lëmë, e lëmë, e lëmë ishe kon krejt. Hajde pash zotin. Shka ki oj nonë që tu bërtitën? Dhe atje zani o tu të ni. Që shka kam? A po sheh që krejt lëmsh i boni punë, shka ja nisi nuk e bitisi, krejt në gjysë t'i la, kurgjo nuk o tu bo hiq. Po hajt me nonë se e reja është i ban, krejt kadal kadal mos i bërtite. Çfarë e re me nonën, kurgjo nuk bon ja nis diçka edhe e len në gjysë, kurgjo hiq as lopa as naton as në këton, veç sillet e pështillet nëpër shpi gjithë ditën. Hajt se Lelëm nona. Derisa t'ja merr dorën. Edhe ajo, qëtash sa ka ardhën. Hajt me nonë se edhe ti shumë je tu bërtitën, lej nusën rahat. Unë po bërtas, ha? Boll mo. Unë po bërtis sha? Po dhe ti me ja ke këput kryt babës tanë, si baba jot. Po n'dash me të keq, n'dash me të mirë, mëri, nuk po merr vesh ajo, kurgjo hiq. Të dytë më keni shit për një nuse ju. Ha? Jo, me nonë, se të është. Hajt, hajt me nonë. Uf. Qysh je nonë, a je mirë? Ja me nonën, hiç s'jam mirë. Po kisha thonë kapi edhe drejtoj qato punë ti. Pse oj nonë, shka ki, a po të mungon naj sen a? Nusja jote, shpirtin ma hangër. As një punë nuk e kryn, hiq. A guhën, mashallah. Kështu e ka. Oj nonë, a të ka renu naj sen, a shka të ka thonë? Unë djali jem, një fjalë ja foli, ajo 100 mi, mi kthen për mas. Bile ta kish pas punën, a e din, llafin ja kisha bo, gojën ja kisha bo hallall. Po ajo, qysh të kallzova, një mi ja thonë, 100 t'i kthen, daka, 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 hiç s'nalet. Hajt oj nonë, mos u ba marak se foli unë e nali edhe s'ka shka me folë ma me ta kthy fjalën në naj sen. Inshallah. Drejtona unë me ta, masani. Këqyre. Ua mirë se na erdhe katunar. Mirë se ju gjeta, e ishalla gjithë qështu ju shumë mirë. Nuk e kem zakon me pyt shoqe për çka je ardhë. Po kësi hov deshta me të pyt çka e mirë të qiti. Kom ardhë me fol shlirë edhe për një punë të hajrit. Një punë me djalin e krytëm. E besoj që e kina kry mirë. E tash kom ardhë me rahatu edhe çikën tane. Hajde për hajr na koftë. Hajr paç. Masi paska shku menja. Për mu e ke menu këtë mirë. Faleminderit bre burrë. Më kanë çu prej atij katunit ku i kam edhe miqtë. E ato e kishin pa çikën tane edhe e kishin begenis. E është një djalë për mall. E ka veç një motër. Po Ato janë shumë familje e mirë, janë edhe fis i mirë, po mundesh me vejt edhe ti për to. Po hajri koftë o mik. Po far djali janë ata, a kanë far vatane a burrnie, qysh i kanë renë ata. Kqyre, ai djali me punë katuni, me fusha, E me male, po shumë punëtor është. Ani dost, ani. Foli une. Foli me çike. Foli me djeme, me vllaznije. Ta qes një lajm. Kallzoj. Ani ju folni mes veti, menojne edhe pleqnojne. Po une kum vet për to. Fjalë të keqe nuk më kanë thonë. Po prap. Ju e dini. Shka ki me babën? Fol, shka është të mëno? Bab, kam problem prap me vjerrën. Si të çona në sabah, si të m'sheh, menjëherë fillon me ankesa. Bile edhe djalit vet ju kish anku. Ai erdh, edhe çka s'më tha mu. Ah. Ti nuk i ke thonë naj fjalë të ranë aty në diçka, jo? Jo, bab. Sa herë mundona me zbut situatën, kurgjo s'i kom thonë. Mhm. Mirë. Qashtu që po thu, qashtu po e lajmë. Po ngom këtu. Ti mo nuk ish ka ndron asnjë fjalë me burrin tanë. Edhe zani mos nijet diçka me dalë nëpër katun. Unë shkoj foli me vjerrin tanë, edhe me burrin tanë. Edhe e shoh me qysh është puna. A more vesh? Ani bab, qysh thush ti, se asaj edhe për mirë kur t'i foli i duket keq. Ec, ec, ec ti me babën se di shka baj unë. Qa po rrin kështu aty njeri? A paske naj sen a? Jo, kurgjo s'kom. Veç mu kam tek me nejt qështu. A po të pengon ty naj sen a? Jo, jo, s'po më pengon. Veç tash mos kum gabu naj sen. Jo, ti s'ke gabu, po tash ja nise me gabu. Edhe ftyra është e jemja e moj unë qysh du. Ti veç e mshel gojën edhe mirresh me punë të shpisë. Hajde, çomu pi këtu? A mujte o mik? Vaj, mujta, mujta. Benzo e do, hajt tash dal ka jo pak t'ju shof ça i keni punët, a jeni mirë a. A jeni lodhë hiç a jo a. Zoti t'rujt o mik. Jo, jo. Me thanë drejt qëto pari, ka fushat, ka arat. Nuk po bojmë edhe diçka të po, mm. qëto pari punë shpisë. Po mik, shka i ke punë ti, qysh je? Po e mirë, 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 mirë me thonë, po jo edhe bash mirë. Drejtën me thonë, e kam menu mirë gatë këtë puna me dalë ka jo, a jo, e hajt tash ma mirë, po vjen thash sa është ma herët e mos bahet vonë për do punë. Mu anku qika, E dini, ama është e re, mujtet me gabu naj sen e, është ndoshta edhe ju ka ranu juve. Mirë ke bo mik që ke dalë, dera për mikin gjithë çelë është. Sa i përket nusës, jo që na ka ranu diçka, jo që na ka kushtu, po me thonë drejtën, Kjo plaka jem, edhe kjo pak është e ngutshme, pak o besa nervoze, pak me smuje, e janë bo pak do mosmarrveshje. Jo, vallaj, unë hiç s'kam faj kurgjo. Hiç kurgjo. As s'i kam fajet, hiç. E ngutshme është qika jote. Ajo, ajo kurgjo nuk punon hiç. Edhe shka t'ja nis, kurr nuk e betis. Kurrfar hajri nuk i shihet asajna. Le që për punë, që nuk, nuk, nuk bon kurrfar punë hiç kurgjo, po, vallaj me të kallzu, llafet i ka shumë të mëdhaja. 100 llafe t'i lëshon kështu sa, sa, sa çel e mshel sytë. Vallaj ta kisha ditë që qështu s'e di shka kisha bo. Me ditë që një fjalë të randë ta ka thonë çika jem. E di unë shka baj me ta. Edhe shka e gjenë. Po, Po du me ditë sakt. Shka të ka thonë? Bac, ndodhin këto ngatrresa e keqkuptime, po këto nanë e kam. Kjo më ka lind edhe më ka rrit. S'kam ku e çoj nanë e kam. Unë shumë mirë e di se nanë e ki edhe s'ki ku e çon. Nuk po të tham me e gjujt nanën tane, se prind i ki, të dytë. Po, të kisha thanë, mledhnu, folni mes vete edhe merrnu vesh. Mos u ban marak se e ndreqi këtë punë e nuk e lo me qekaq. Tani dhandër. Qysh po thu ti, qashtu pe lajmë. Oj nuse! Oj nuse! Qe oj nonë, qe? Ku je? Qe oj nonë, deshta me marrë me fshi. Ani deshta me marrë me fshi. Po kë ka përcy mëri koha e fshisës, ka pas vyt herët me kap fshisën e me fshi. Po shka me bo oj nonë, në kohë jam, si çdo herë po e boj. Po a? Po. Mëri mshile gojën se ke çel at llaçkën shumë je tu fol a? Kqyre, ja mshile gojën, ja shuj, ja kapi teshat mledhi dhe hec te baba jot shko. Oj nonë, shka ki që po më hyp në kry? Qysh shka po të hypi në kry? Mshile, edhe me vakt boni punë të hec. Hec Jo, tani. unë i marr teshat e shkoj. Veç kur vjen djali jot, ta dish se shka dush mi thonë. Unë i marr teshat e ti merru vesh me djalin tan. Oj non! Shka ke bo oj non? Shka tu desh me përzon nusen, shka ndodhi kështu? Kurgjo s'ndodhi hiç. E bre, çka këto fjalë, çka, çka ka ndodhë? Çfarë të nuse, çfarë të përzini? S'e përzuna une, i mur teshat edhe shkoj. A di shka ka bo ajo? Marre për to shka ka bo ajo. Je, je, marre është prej teje. Prej teje paska ik çika. E tashti, prite babën e vet kur t'je këtu. Ti fol me to. E zez dita të kërë. Ha, hajlikoftë oj bi. Shka paska kris? Une Jav pruna çikën, jav ktheva, mas pari, edukoni, tani e martoni. Ani, ani, hajde, mos u ngut njëherë, hajde Jo, jo, mrena. unë mrena s'kom çka hi, unë e bitisa temën. Hajde me qi mirë. Shka? Shka u bo? Valla be, më erdh keq shumë, edhe nusën e kishin lëshu, po ato miqtë, atë çikën e juve kishin lëshu. O Beko, Çka ban mu kajherë vaki, nuk i ban kujt këtë nahi. Jo, e mos të ishte. Me thonë drejtën për qëtë punë edhe të thirra. Ma keq, nuk ka kush kanë mu. Du me ditë, ti qysh e sheh këtë punë. Nuk pe di, ku është faji, a është faji te na, a ka pas naj sen ma herët. Nuk jom tu ditë. Jo be mik, jo. Janë sprova këto. Kudo ndodhin. Valla, ato m'u dhimt çika jeme. Se sa për ato që e kena lëshu, hiç s'pe kom gajle. Mirë fisnike që ti ja nise e para. Po edhe une po du me kallzu diçka. Sa më ka kallzu mu ai baba i nusës. Miki jem, Burri jot, çika nuk ish kon e keqe. Nashta o kone e re, e s'ka mujt m'i mrri krejt punt. More nuk o tu m'interesu hiç mu për ato. Ti kallzom qysh ta drejtoj çikën tem se. Une po foli shlirë si në shpi tem. Çikën tuj ju e murët vetë në qafë. Qysh e morëm na në qafë çikën tonë? Ngo fisnike. Robi i huj kur të vjen te shpia, osht amanet i Zotit edhe duhesh me respektu. Me i bo çikës huj padrejtësi. Ke shkel në rregullat Zotit edhe drejtësisë. Me i hi dikujt në hak osht shumë keq. E masanej prite se vjen te dera jote, te familja jote. A je tu pa se çikën tane e ke marrë në qafë oj fisnike. Eh. Nëse çikën teme kum marrë në qafë, nuk e di vallai shka me të thonë. Mirë e ka krye katunari. Na e morëm qafë çikën e huj, e çikën tonë, na e morëm qafë tjetër kush. Miko. Fol, mik. Me shkua me fol me mikun. Fol ti me ta, e le të kthehet nusja te shpia. E majtë fisnik. Më shumë men. Më shumë men. Menue njëherë llafin të na qite prej goje. Fjala që del prej gojës nuk kthehet mo. Çka t'ja menojsh çikës të huj. Ka mu të kthy në çikë tonë. Kjo ka qenë gjë. Edhe ka mu.